Pegameleoni që ta përfundoj me qënë se janë publikuar edhe të dënat nga Ministria e Mbrojtjes Britanike, që thotë se numri i trupave ruse të vrarë apo të lënduar rënd për gjatë 27 apo 28 muajve luft, ka arritur apo i ka te kaluar 500.000. Janë shifrat të besueshme në mendimin tuaj? Në luft, viktima më e madhe është e vërteta. Mirë po, Britanikët, ndryshe nga shumë vende tjera, janë shumë të sakt. Kjo shifër është përfolur edhe më përpara në numra. Është një shifër jashtëzakonisht e madhe. Kujtojmë që Bashkimi Sovjetik në një farë mënyre gjeti fundin e vetë për shkak të disfatës së luftës në Afganistan, dhe në 10 vjetë pushtimi i Afganistani, numri total i viktimave të Bashkimit Sovjetik ishte 15.000. Vetëm 15.000. Duke në pak të egzageruara të fryra. Nuk janë të fryra, sepse në mungesën e mbrojtjes ajrore, edhe mungesën e, po themi, e luftës ajrore të dy palëve, terreni i Ukrainës është kthyer në kasapan, edhe për ushtrinë ukrainese, edhe për ushtrinë ruse. Dhe numri i viktimave nga të dy palët është jashtëzakonisht i madh. Edhe nga pala e Ukrainës, po kaq ndoshta edhe më i madh është numri i viktimave. Madje ata të dy shtetet kanë probleme me rekrutimet. Në probleme reale me... Këto e pranojnë edhe zyrtarë dhe komandantë të ushtrisë ukrainase, që po e kemi gjithmonë më shumë përveç armëve problem edhe mungesën e punimeve njërzore. Të njëjtin problem ka Rusia me rekrutimet. Rekrutimet më të mëdhaje po e bën jo tek rusët, por tek minoritetet që janë brenda problemeve. Apo edhe të paguarit nga jashtë, duke ofruar. Edhe mercenarët të paguar nga jashtë. Kështu që numri ka gjasa tjetë real, është jashtëzakonisht i madhë. Gjë që do ketë pastaj edhe pasojat të brendshme me kalimin në kohës, flasë pasojat politike dhe të reagimit popullsisë. Në fakt, kjo ka qenë edhe një nga strategjitë, po themi, ose, po themi, të dy palët kanë ndjekur strategjin e dëmeve masive në ushtrinë, në mënyrë që të detyrojnë pastaj qeverit për shkak të presionit popullor që të tërhiqet se cila palë. Dhe kjo ka quar në vërtetë është i kasapan dhe ato numra rusë që janë të parafër tjene dhe nga ana e Ukrajinës. Dakor, do shohim kur do të mbërin ato që ju i cilësua që parë si game changer dhe do shohim se qëfar do të ndryshojnë në teren. Falim dhe rezë të pe ka ishte kënajsi. Falim dhe rezë të pe ka ishte kënajsi.